shkojmë pak me numërimin, shohim pak çfarë ndodh me numërimin, edhe ndjekim të gjitha në fakt zhvillimet që vijnë prej andej. Ja, këto janë kutitë e tjera të cilat presin në radh. Nuk i kemi me emra, sepse nuk i dalojmë dot, nuk i shquaj dot paktën që këtu, por janë edhe 32 kuti minimalisht, por në 4 grupe numërimi, 4 besoj duhet të jenë në tavolin, mbeten edhe 28 të tjera në pritje, sepse 4 janë të hapura tani në 4 grupet e numërimit. Mirë, vazhdem ndjekim pak numërimin.
Thank you.
Kthehemi në studio për të vijuar komentin, ndërkohë që vazhdojnë të numërohen bankat e numërimit, 4 kuti të tjera janë hapur, rezultatet vijojnë të jenë në avantazh zoti Tavo me 708 vota kundrejt 440 votave të Petro Gjikurisë, është hapur dhe një kuti, rezultatet janë shtuar dhe duket që rezultati është theluar me një diferencë gati prej 280-260 votash aktualisht. Ne do të bëjmë një analizë në fakt tani më të detajuar për të kuptuar se cili do të jetë trendi dhe me ndihmën e regjisë lutem në kutitë e para për cilën folëm. Do të shikojmë se si ka qënë në 2023-shin kutia në Lukov. Jorgo Goro ka pasur 90 vota dhe Beleri ka pasur 181 vota. Pra, 66% me 31%. Ndërsa në kutin e parë, në këtë zgjedhje pra të ditës së djeshme, 129 Tavo dhe 127 Gjikuria. Pra, ka rekuperuar Tavo. Ka rekuperuar Tavo. Kjo është tendencë. Diferenca mund të duket e vogël vetëm me 2 vota, dhe përqindja është 50.34% me 49.66. Fakti që ka qënë gati gjysma në 2023-shin është një rekuperim, apo ja? Pa tjetër, ka rekuperim. 20%. Pra, ne tash Lukova ka rëndësi, se është tregus. Shiko, unë besoj që këto zjedhë në himar brenda.